Ish deputeti i Partisë Demokratike Gerti Bogdani ndërroi jetë mesditën e kësaj të mërkure, si pasojë e një arresti kardiorespirator. Episodi shëndetësor ka ndodhur në ambientet e një hoteli në Tiranë dhe Bogdani është përcjell më njëherë në urgjencën e Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza nga autoambulancat e urgjencës kombëtare mjekësore. Shefi i urgjencës polivalente në QSUT, profesor Edmond Zajmi, tha për Radio Televizionin Shqiptar se 44 vjeçari Bogdani mbërriti në spital pa shenja jete si rezultat i arrestit kardiak. Për gati një orë u bën përpjekje nga ekipi mjekëve të urgjencës për ta risjellë në jetë, por zemra e tij nuk ka reaguar. Sipas mjekëve që asistuan ish deputetin, ai nuk ka patur asnjë historik të sëmundjeve të mëparshme dhe sipas tyre, shkaku i këtij arresti mbetet për t'u hetuar. Po kush ishte Gerti Bogdani? Ai u zgjodh deputeti i Kuvendit të Shqipërisë për herë të parë në vitin 2009 dhe ishte deputeti më i ri asaj legjislature. Ai e fitoi mandatin e deputetit edhe në zgjedhjet e vitit 2013. Duke shënuar kështu dy legjislatura rresht si kontribut për Parlamentin e Shqipërisë. Gerti Bogdani e nisi karrierën politike në radhët e Partisë Demokratike, kur kandidoi për kryetar të njësisë bashkiake numër 10 në Tiranë, garë të cilën e fitoi asa kohë. Ish deputeti demokrat ishte aktivist dhe drejtues i forumit rinor të Partisë Demokratike dhe do të mbahet mend për dinamikën e aktivizmit të tij të moderuar politik. Gerti Bogdani spikati mes politikanëve të rinj të vendit. Ai kreu studimet me rezultate të larta në Shqipëri dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai u martua me aktivistën e njohur Edlira Çepani dhe është baba i dy fëmijëve të mitur. Fëmijët janë bekim nga Zoti, domethënë unë e them shpesh edhe kemi diskutuar me Edlirën, ta dija se sa të mirë janë do kishin bërë më herët. Radio Televizioni Shqiptar u bashkohet në këto momente të vështira familjarëve të ish deputetit Gerti Bogdani.